Stritë Loku u bo servil, ka qenë burrë i mirë, u bo servil, a kupton, futi nojën me bërë racizm. Xhemal Luka, si ja qirëp Xhemal Lukës, e. Alex Vishe, po Alexi do të bish pasi Alexi të sqarohet një me mu, pastaj të vazhdoj programi. Alexi ka dy sqarime me mu. Kaq. Masi të sqarohet me mu Alex Visha një herë. Mojsia me 10 dhe 9 vllezën në Shqipëri. Për 9 vllezën pushtroj një Shqipëri, bërët kari. 9 vllezën. Dhe 9 vllezën e rëpqimi, që i rëp të bo ushtari bëtu me elë parupi që i pshurri karrierë, i pshurri kokën, i dheu në kokë, i shkërdheu rëp në pithë, qa si bon i elë parupi, o birë. Si tha, si tha Mojsia, tha, tha, para se një ra, tha, afroj, afro, tha, se kam pistoletën me vete, tha, si me gjytë në dërë, tha. Që aty e elë parupi, jo, vetëm si ka bo shurrën kokë, s'ka tërgu burrni, po që aty në boni burrnie, vetëm pa, me Paulin Stekën se ka kryt bythën në byrsh. Me Albano Dovdanin, me Lasjanet ju kërkoj falje, edhe pse ishin ngru Lasjanet ju kërkoj falje. Kishte vajt Noizi, ti shifsha rop në pidhe ti Noizi. Ti rop qim, dëm ti me pas lidhje në më Shkodër, ti gjatë me kriminela, për të kapte, për të matë me zërë për shepës, kishte visi për i hik. Pse o Noiz pidh rop shit? Noiz kari. Hajde Noizi, qifsha rop dhe ty stresi edhe ti Noizi, edhe qiljetës. Qifsha rop dhe ti qiljeta. Se kur ke pas ndalë ti me kangën tane, kretë ne çuna që shikoshim nishanin tanë me pidh ropshe. Rrishim ti i me dorë ne me nishanin tanë. Qisha rop pidh. Edhe ti qileta që shkërdhefsha rop, se s'kena kena pas bo karin copash, të të pa ty. Jo është Nazarin, se shajor si me familje, më shok, që të thënë, është Nazarin, thot. Sheiku Durrësit, qifsha rob dhe ty Sheiku Durrësit mu brim pidhit. Kol Gjoka, qifsha gruën e motrën në Kol Gjoka dhe ty. Guqi, qifsha gruën bjondo Guqi dhe ty. Kepën, i pësë qirëp kepës, thot. Laçano figur, Laçano figur të shifshat motër mu pidhë rëpqim se ka hapë servis ti rëpqim. I drejt djemi golf 10 vjet maj me mi golf ti rëpqim. O hap TikToku. S'kishe makinë për vete, tani shet makina popullit. Shifsha rëp në pjesë, rëpqim. Laçano figur rëpqimi. S'ka pas drejt djem me i makinë. Arusha, jam Arusha Pukës, qisha rob në pidhe ti Arusha Pukës. Ilda Celiku, Ilda Celiku të nda Elin me grua, shok, do me marr, do me marr për burrë Ilda më shok. Ilda Celiku la na më shok, do me marr parupin për burrë, shia e rob, pa në rakaj të dy pastaj, vari karën. Shko shkru një Milanës, i të kërko Klajt, jo çuna, Milanës. O çuna, shko shkru një Milanës, më burë, kërko Klajti, më si e rëpë qime, për me 10 vllezën pidh motra. Lasjano figur që shifsha motrën pidh, profesor që shifsha grat, Kol Gjoka që shifsha motrën pidh, Fabio Lala që shifsha gruën, Denis Tani që shifsha gruën pidh. Ja Klevis Qele, më lene Klevis Qele në rahat më burë. Mojsi Shurra, të shurrofsha këtë vllezë, ti shifsha gratë e vllezë dhe Mojsi. Ti shifsha gratë e vllezëve. Ja Fabio Dushko, më përse s'kam qenë se Fabio në burg, po më ka qa karin e dy herë Fabio. Më ka rrujt karin, një herë u fut për është Lazarin, tani u fut Servili e Parupi, më për Fabio në burg. Dakord, unë unë s'do të ashtu s'do t'ja bëj burgun malor atij. Më le bare ka jo për frikë ku ma kari për Fabio mua. Unë jam zhyt në hall dhe drën fyt. Pa ku më rrot kari mu për Fabio se shaj sa në burg o bish, se shpon ka edhe ashtë sa kum shajt. Kam bë gabim bile bile se ik sa në burg e bare kari. Po t'jetë jashtë po, kur dal jashtë da shaj. Vetëm kape. Po Greca, Greca rëfqin, po Syla, Sylës është mja shi, fare fise ka strafi, Syla pidh rëpsha si bardha si zi, vari kari, Greca pidh motër. Banditi, po ku ma kari se po të shi banditin, bidh po të shi banditin, lese s'du me shajt në familje banditin, banditin du mu taku më shok, për ne s'du me shajt banditin në bish. Po ku ma kari më për banditin. Sa budallenj që jeni ju, o bisha, kuptoj se jam gati të shajt, të shajt tanë botën në shoku, se s'kom qa me hup ma. Ha? Shiku durës, kush jash? Ina Gjoka, po Ina Gjoka ka shefi që i kari me qa me ba, Edi Rama, po i shirop pithë Edi Ramës, si si u shkërdhero protestues dhe mi mor protestues, mi i varë me bolë më gojë të gjithë, o të rrëzën Edi Ramën, o t'i lidhë Edi Rama një nga një. E ke pa protestues, jemi live si pidhropshe protestuesit, dhe rrëzëm Edi Ramën, Edi Rama të tapë kokainë në shpi, Diamanti, dhe shia shirop në pidhë mërë dhe diamanti të re. Gjak shiri, gjak shiri të shifsha rob pidhë dhe ty. Një pyetje kam, të shifsha rob, mos bëj pyetje, ja ta jap unë përgjigjen direkt, pa pyetje. Të shifsha rob pidhë ti që ke një pyetje. Të shkërdhefsha rob mund pidhë, pa pyetje. Kol Gjoka të shifsha rob mund pidhë. Fabi, a sa e kam inat atë Fabi Lalën, ma rob shim, ma grushim se Fabi Lala, ma pidhë robsh nuk e gjener. Arushin, respektin, për pare ka, më thoni për njerëzit që janë, si janë hallexhi cop cop si unë më shumë. Ajo duket pidhë robsh e Fabi Lala, më skuth, rob shim, a? Aroni, po Aronin është problematik më shok si puna ime, si të shaj Aronin unë, Aronin, Aronin është problematik si unë, më, si të shaj ku më Aronin unë, shpo kam e shet Aronin më shok, a këtë jam frikë Aronin, më rrët kare për Aronin, me këtë që kam shtu unë, apo se shtohet dhe Aroni, sa kara që jeni, po s'ka pa Aroni, më s'ka bo që Aroni gjithmonë, kam mbështet më shok, Aroni, Pra ajo në burg dhe shaj Aroni, është sa rob shima që një ajo në burg, Ka ra më të fortit Gjermanisë. Rasim Baba, a di që do t'i bish Rasim Babës e? Ha? A di që do mira Rasim Babës e? Qa të thani në shok? I ki njëra babës, baba një, baba një Osemi, e baba dy Rasimi, qia mose. Po këja po të Aroni, a Rasim ka me ta shinani, thështë Aroni. Big Shop, ja shia të dyqanin dhe ati Big Shop, po ja shkërde më e madhe se zoti nuk, më të madhe se zoti s'ka, s'është i madh asnjëri, dhe të rujtë zoti, bish, tamam. Nëna bjonda, e rrot kurva, të shpërnda për të loku nga gruja, e kurva, kurva Librazhdit, vari karë. U lidh me, u bëni me Petritin, pasi si dha lek Petrit Loku, Si dha lek Petrit Loku asaj, edhe nda me Petrit, tani e ka kap me Mojsinë, se gjasme, se e din, e di vetën e kurva se ku është, edhe do me kap Mojsinë tani me mërë për burrë, me amaj veç për numër karin. Po s'kupto Mojsia e rëpshimi, si e la Eli me pasoj që i bëri shurrën kokë e la me pasoj Eli, qa pi dhe rëpsha Eli parupi, pse më rrët kare la djali huj me pasoja me karë, dhe shumë la dhe mu me pasoja, po unë, Ju ika tet vetave, që qifsha shqiponjën, parakalim une, që jere për 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, më kapët për kamë shpi dhropsha. Mm. Mafia, o mafia, edhe ati mafjes Vlorës ja shkërdhe rëp në pidh ati mafjes rëpqimi, se për ja shia të motë edhe ati, se pa thënë, dhe vemi loj rëpqimi. E mafia, mafia me të tua. E i rëpqimi, si thot ai në, si e ka ai, ja nga Vlora i tjetër më shok. Si u zumë është Nazarin e re. Bruno, Babi, Babi, Shia rob, babi, e s'ka fëmi kërkuni as grupi dhe robshi, babi, qa jemi kini vu një babi. A i rob qimi s'ka as, s'ka as, as gru, si o babi, i thoni babi të zumë është Nazarin, hajdem, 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 hajdem Barcelon, hajdem Pescara në Itali, sherri, sherri përgjakshëm nga rrjeti Wi-Fi. Hajde njëni në Pescara, e hajde tjetri Hajde tjetri në Peladhi, si e rëp. Dhe si nas për Peladhi, e më shifsh e rëp në pjellë. Klevis Qela, lënë Klevis Qela më burë. O që në bëni pak like se të bërë raport të rëp shima të re. Bëni pak like, 400.000 like. Kush s'bo like, më do numëroj, 1, 2, 3, 4, pa ja u lexoj emrat ju une. Po, a ka mundësi më më për shefe dhe mu mi kap një mi like? 4 e gjys, 5 e gjys. 6 e gjys, 7 e gjys, 8 e 8 sekonda, atëherë kur shkrej 10 e 34 minuta du të keni boj 100.000 like. Riz, Riz, Rezja. Kush është Rezja, re? Sta, sta tregu, me disenja, i me disenji rëp qimu shajt në elë parupin me gru. Bëni like jo quna, kur shkej 44 të keni boj 100.000 like. Atëherë, me disenji u shajt në elë, se më lodha shumë rëp kapi zemra të bërtitë. Për për të presa vash e kara, vash. Avash më rrët kari, se se ke me të ngut me shaj, se si kur jo kar, se ke kodën të mëngjesit më kar. Avash më kar. Që të bë më rrët kari, avash e kar, me i butë qënët. Ti varroze se ke më orar më kar, avash më rrët kari, avash. Atëherë, me diseni, u shajt, u shajt në el paru. Avash më kar, avash. Se kam me vrap që jam, mo dhe se po mikin këto pidhropsha. Atëherë, e, si ka për qime like, e 24, e ke 43 shkoj. E, e di me kaj të foltim, dek nana, unë e, shif mu, e, unë jam peqinsi, e, këma e rap qim, se ti degjërën e klevjo, ta klevjo, mira pleka që pa qira, më pidhi dhe e rap qim, i ke maj kleves 15.000 pandi, pidhropsh, nga burgu ti rap qim. Deri jo se deke. Stresi, stresi pidhropsh me burë, servir, stresi një e me ngoj nojzit, një e me ngoj klevjos. Stresi e pidhropsh, e kam pas dashë shumë atë stresin, mësa ka pas një kari drejt të armaj mu kush i ka stresin. Si ja rëp, kam pas dashë shumë më byrë. Tani, po ki, po ki e të parupi, ki pidhropshi, a ka shok stresin, tani ishte më nojzin. Ha? I ka vu gjo beli ati, a i ka vu gjo? Si ka mos jo quna? Ata se quna një pyetje vjen nga publik, vjen nga unë personalisht dhe të publikun, 886 veta, nga cili qytetet e Shqipërisë dhe sa jeni nga Londra që ndiqni? Shkruani nga jeni dhe nga si jeni. Kush sot nga s'është, a pidhropsh. Kush nuk dërgo origjinën e vet.